nga njëri shtet në tjetrin për shkak të xhirimeve. Kjo është jeta e aktorit Ardian Ramushi pas suksesit të dy filmave, Drejt fundit dhe Dashuria s'mjafton. Tashmë është rradha e projektit kinematografik të tretë, i cili prej një muaji ka nisur xhirimet në Amerikë. Një film ndryshe nga dy të parët, jo vetëm përse e përket kastit të aktorve, por dhe në ato çfarë trajton. Është një film i ndërthur komedi-aksion, përsëri sepse në këtë film kemi Sejfullah Myftarin, që është i njohur si Cekja, Cekja i Beratit. Shoqëria shqiptare në këtë periudhë që është realisht jo të mirë, le të themi, ndoshta ka nevojë për më tepër humor, më tepër largim vëmendje nga jeta e përditshme dhe kush tjetër mund ta bëjë më mirë se sa Cekja apo personazhet e tjera që do jenë në film. Të realizosh filma është tepër e vështirë. Udhëtimet nga njëri shtet në tjetër, për të xhiruar qoftë dhe një sekuencë të vetme, kërkojnë goxha shpenzime. Projekt buxhetet fillestare janë pa imagjinueshme për realitetin tonë, në krahasim me të ardhurat. Ne kemi pas miq të mirë që na kanë mbështetur, kanë qenë pjesa e filmit. Me këtë kemi ecur përpara, domethënë me mbështetjen e miqve. Megjithatë, çdo gjë ia vlen ku publiku duhet vërtet punën e tyre. Pasioni për të ecur dhe për të zhvilluar pjesën e filmit, pjesën e aksionit, edhe për t'i dhënë gjëra të bukura publikut edhe ardhësve kinemas. Realizimi i projektit të ri zgjat thuajse një vit, por Ardiani ndonse nuk dëshiron të zbulojë titullin e tij, ndan një pjesë mjaft interesante nga filmi. Mund të them vetëm që në këtë moment që ne po flasim, ndoshta në Washington po bëhet realisht një xhirim që Cekja po tenton të takoj Donald Trumpin. Filmi i ri pritet të jetë gati për publikun në tetor të vitit që vjen.